Liga Unike, kompeticioni i përbashkët i basketbolit me skuadrave të Shqipërisë dhe Kosovës, ka mbyllur mbrëmjen e së njëjtës javën e 12 të sezonit të rregullt. Tirana dhe Teuta kanë dhuruar një tjetër sfidë të mbushur me emocione në përballjen mes tyre. Ndeshja e luajtur në sallën e Farie Hoti ka qenë e fortë deri në sekondat e fundit dhe ka dhuruar një spektakël të vërtet, duke u mbyllur me rezultatin 80-76 në favor të ekipit të Tiranës. Fillimisht ndeshja ka qenë totalisht e barabartë, më pas djemt e detit shpërthyen me një seri prej 9 pikësh, duke kaluar në avantazh 10-16 dhe fituan periodën e parë. Më pas në parket është luajtur një ndeshje e bukur me momente emocionuese nga të dyja skuadrat. Perioda e fundit rezultoi një betejë e vërtet, ku deri në sekondat e fundit skuadrat kanë kërkuar fitoren. Në 82 sekondat e fundit, Teuta u ofrua deri në 2 pikë, 76-74, por Tirana arriti të shënonte dhe fitoi ndeshjen me një diferencë mjaft të ngushtë. I gjithë takimi u mbyll 80-76. Për Teutën, lojtari më rezultativ rezultoi Thomas Bruce, protagonist me 22 pikë. Pas 12 javësh nga ky kampionat, të dyja skuadrat kanë nga 6 fitore. Në ndeshjen tjetër mes dy ekipeve kosovare, Peja fitoi në transfert kundër Prizrenit me rezultatin 72-84.